Numërimi i votave të hedhura një ditë më parë për zgjedhjet vendore në Turqi ka përfunduar duke shpallur fitues në qytetet e mëdha Partinë Opozitare Sekulariste, e cila fitoi Istanbulin, Ankaran, Izmirin, Antalyan dhe disa qytete të tjera. Kryebashkiaku aktual i Istanbulit, kryeqendrës ekonomike të Turqisë, Ekrem İmamoğlu, mori edhe një tjetër mandat, duke fituar me 51.14% të votave ndaj kandidatit Murat Kurum të Partisë së Presidentit Erdogan, i cili arriti të marrë vetëm 39.59% të votave. Po ashtu edhe në kryeqytetin Ankara, kandidati i Partisë Ateiste Mansur Yavaş fitoi bindshëm me 60.38% të votave ndaj kandidatit të Partisë në Pushtet AKP. Në Izmir gjithashtu Partia Republikane e Popullit me kandidatin e saj Cemail Tuguj arriti të marrë një fitore të çmuar, duke siguruar 48.96% të votave, ndërsa Hamzadak i AKP-s mori vetëm 37.6% të votave. Rezultatet e arritura nga partitë opozitare në zgjedhjet vendore shihen si goditje thelbësore ndaj presidentit Recep Tayyip Erdogan, i cili kishte thënë se do të rimerrte nën kontroll qytetet. Rreth më pak se një vit pasi fitoi mandatin e tretë si president në rang vendor, kandidatët e Partisë Republikane të Popullit kanë marrë 35 bashki, ose 37.76% të votave në total, ndërsa partitë e Erdogan kanë fituar 24 bashki, ose 35.48% të votave. Thënë ndryshe, AKP-ja ka marrë rreth 1 milion vota më pak se partia opozitare. Ndërkohë, presidenti Erdogan ka pranuar rezultatin dhe ka falendëruar qytetarët për besimin e dhënë ndaj kryebashkiakëve të tij. Erdogan pranoi se zgjedhjet vendore nuk shkuan siç dëshironte ai, por u tha mbështetësve në Ankara se ato nuk ishin të fundit, por vetëm një pikëthimi.